Unë me busi merren në tanë kohën. Kam punua në kohën e kooperativës, kam punua ekonomist llogaritar, kam ne jashtë shtetit 6 vjet në Belgjik. Na kanë kthyer, kam ardhur businë se kanë lënë kurrë. Vjet kena miell dohan, po nuk na shita la. Simjet kam miell 3 dëlim e 500 metra dohan. Dohani për çdo vjet na kanë marrë të shtëpia. Ata që marrin dohan, simjet pak kanë marrë. Vjet ka shkuar 13.000 kilja. Simjet as pyesin hiç. E kanë marrë me 8.000 në fillim, ka shku me 6.000, tash pyesin hiç, varet se sa ku të hapet rruga. Se ata kanë frikë edhe me grumullua, se kanë frikë se për çdo vjet që kanë me pakisë puna, e kanë grumulluar tonë, kanë kaparua, e kanë mushën thos, e kanë fut në magazin, kanë dhënë paret edhe ka marrë. Po simjet janë e dinë se ka dohan bo, edhe nuk vinë me ble, po vinë sa të duhet. Për shembull, duhen unë që jam tregtar, duhen 5 kintal, vjen e merr 5 kintal. Si të gjajnë shpimin 6, 7, 8, si të napin. Kjo është farë që thonë Elbasan, që di kanë dikur, po. Nuk është e fara që kanë përpara. Kjo është farë Elbasan, që tani këtë farë mjedhin. Kjo del shumë mirë e bukur, mu tha. To produse për dohan kjo. Edhe me partinë e punës, dohan e kena pasur këtë zonë komplet dohan. Na kanë 2 sektorë, një sektor këtu, një atje sektor më lena, dohan e kena mirë komplet këtë.